Zul baba, ku është Kamala Harris? Urdo? Ku është Kamala Harris? Është premtuar një fjalim në fakt. Po, si mund të po e shikojmë gjikundi? Nuk e ka uruar, nuk ka marrë telefonat, nuk doli djetë pisë të mbështetëve të vetë. Kamala Harris nuk ka pse të mërzitet, sepse nuk ka qëfar afront, si zvëndë presidente asgjë, si senatore asgjë. Nuk mund t'jesh me box checkers gjithmonë. Është e vështirë që emra parë presidente ishte një personalitet, një personal si ajo. Ku nuk fitoj dot Hillary Clinton, që ishte një kafshë politike për mendimin tim, Kamala Harris ishte një zgjedhje e gabuar, nuk kaloi me votim. Në qoftë të ishte Michelle Obama, për shembull, mbase do të kishim tjetër rezultat. Megjithatë, Trump ishte i pandalshëm të tradh. E kuptova. Zoti Papa, demokratët veçanërisht janë të gëzuar për fitoren e Donald Trump. Ndër të parët që e ka uruar ka qenë Zoti Berisha. Çfarë ndryshon në këtë presidencë të Dëgjoj, Trump për Partinë Berisha ka bërë dje, ka Demokratike, bërë por edhe rituale, për Zotin Berisha Berisha? ke një situatë. Si A mund do të thotë Rama do të bashkëpunoj me Zotin Trump? Rama ka thënë i çmendur dhe mos haroj se Zoti Trump ka qenë i ashpër për McGonagall dhe ai e di shumë mirë lidhjen e Ramës me McGonagall. Prallat se ka shitur Sarzanin nuk shkojnë tek Zoti Trump. Zoti Trump është shumë i madh sa për sa vogëlsira si Zoti Rama. Le të shpresojmë që non gratën ta marrim me vete Blinken dhe Sores. Unë e shpresoj këtë. Po mira, ka gjasa që të ndodh pavarësisht shpresës edhe dëshirës. A ka gjasa që të ndodh kjo, zoti Papa, pavarësisht shpresës edhe dëshirës? Zotrim, ambasadori Boulder një emër i madh, ma ka thënë Focus që administrata re e ka tagrin që ta heqë. E ka Naturisht që tagrin. nuk është Shqipëria pika kryesore, Po? dhe mund të ngjas, s'ka pse jo. Sepse nuk na kanë afruar asnjë fakt, jemi realist. Një vend i madh thotë edhe më fal kur gabon. E kuptova, Dhe meqense jemi këtu, unë zoti do thoja këtë Papa. për Berishën, nuk Po. duhet ri i arrestuar, duhet ndodhë me Zotin Trump, të jetë një gjendje të lirë derisa të vendosen zgjedhjet, pastaj verdikti e jep. Non gratëm le ta marr Blinkenin me vetën nëse fiton. Mendimi im. Po. Zoti Papa, ka precedent në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për heqjen e non gratave? Edhe njëherë të lutem. Ka precedent në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për heqjen e non gratave? Prap do të përgjigjem me ambasadorin Bolton. Që thot Non gratat realizohen nga zyra pa ndonjërësin departament në shtetit dhe faktikisht nuk kanë një funksion. Nuk është një mas që marin, por në qovë se është për korupcion, të mos bështë non grata ramën, si kur nuk shkon, duhet këtë paritet. Ashtë më të e për që Berisha ka minqë këtu, nga i bja. edhe njerë, zoti Papa, ka miq kush? Kam, po Urham thonit, Bal? kush ka miq nga e djatha? Berisha, nuk është sekret, personi, avokati ti është në avokat të Trump dhe të Zotit Reagan. Dhe e kuptova. Për te i non gratë, zoti Papa, edhe diçka të fundit, çfarë ndryshon për Partinë Demokratike? Tani, të jemi realist, Po. është kush është Partia Demokratike, aleatja vetëm me Republikanën në Shqipëri është Partia Demokratike. Partia më pro-amerikane nga 90-ta nuk diskutohet. Vazhduesja e partisë Enver Hoxhës nuk ka se si tjetër. Ky është fakt.